A je në lidhje me ndonjë shpat? A, jo. Jo, a? Jo, s'e Prima, në lidhje, single jo. ja. Alo, kur ta bojmë kështu publike, dalim, a? A ja netët poshtë zotin pyetjen a je në lidhje me najkën. Ky po më duket si ka mend të emisioni heq, definitivisht. A vite ju apet ju kallzoj të parë? Po, Se ju kam shumë po. shok mirë. Tani vjen me dy karrika. Po. Ah. Dy ka. Jo më me një, po çtu ule. E cila është pozita jote e preferuar? E kujne? Mula? Që? Për ta kallzoj se pas shumë shirë, Madhe, sa është pak më serioz. Në që nuk keni nevojë me përgjigj të pyetjeve. Jo, kjo është pozita Pa sot. lidhje. Hajde ti na i pyetje më të mirë pra. Ah, në pyetje që janë, se mi ke Na shkuar na kënaqe me çto pyetje, Ah. por kur s'pas Po, tani si. para menu, para menu, Nuk jeni më Gresa. ndryshe, këtë njësoj. Gresa, ditë çka ka thonë Gresa që Hajde. Tash çdo nuk janë pyetjet mia, disa po më sqaroj. Jo, tuat A e tu janë. arsyetu veten Ah. aça? Tuat Jo, jo. janë, tuat. Jo, prime. A bëden, çfarë thot? Ha. Ë, se kështu kur të pash parzet në fitness dhe trupin e mirë, e kishe. Po. Po shtru. Po mundohem me nejt gati. Po haj më E, shumë. Edhe në showbiz je, apo? Se di, s'moj më thonë Këshyrin, shumë. atë këshyrin, s'unesh me thonë, a? Po. Ama kur je kanë Kurse kurse je aktiv normal që Atë këshyrin, kështu më shumë se objekt seksi. Më varet që është përcakton njëri. Po pa, a e ke vrejtë Tash- në herë që të kam këshyrë Ë, që jo, shumicën e rasteve të njerëzve i kom vrejt që më respektojnë më shumë. Kanë respekt ose janë ato momentet atin kur të pyesin qysh ki kalu, qysh u kohën, si eksperiencë, po foli tash prapë të Big Brother. Do të thonë se prej çasaj është audienca më e madhe, normal që shumica e popullsisë njohin me çat pjesë.